Olt Pylukbashi, një nga figurat kryesore të Partisë Demokratike, në një intervistë për televizionin Adrianet, ka analizuar gjerësisht atmosferën politike në vend, duke u përqendruar tek qyteti i Durrësit. Antari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike shpreh besim plot se opozita do të fitojë zgjedhjet e përgjithshme, që do të zhvillohen në 25 prill të vitit 2021, pavarësisht ndryshimeve në sistem nga forca qeverisë. Ndërsa grabitja e dhunshme e votës nga Partia Demokratike nuk do të tolerohet. Për një javë më parë në Durrës u krye procesi i votimit nga antarësia për të parë dhe për të vlerësuar listën e ofruar për kandidatët për deputet në zgjedhjet e përgjithshme që do të zhvillohen në 25 prill 2021. Në konversimin tuaj si e cik i proces, sigurisht atë në ato që është bërë vlerësim pastaj, më zimë të ishë, dhe a janë realizuar për qëmërit? Së pari duhet të thënë që është një proces që është pa një proces të ngjashëm në Shqipëri në gjithë të vite. Pra, Partia Demokratike, për shkallë kombëtare, i ka hyrë një procesi për zgjedhje kandidatësh, i cili nuk ka vetëm të moment, ka patur një seri fazash dhe ende nuk është përmbyllur, por qëllimi është përzgjedhja e antarësisë nga baza. Është një nga hapat e mëdhenj të demokratizimit të partive, dhe Partia Demokratike vendos një shembull në këtë aspekt. Është hera e parë që bëhet me konsulencë ndërkombëtare të konservatorëve britanik, po dhe të Institutit Republikan nga Shtetet Bashkuara, të cilët e kanë asistuar nga afër procesin, rregullat e shkruara e tjerë. Dhe në fund ne gjykojmë që do të nxjerrë Partia Demokratike do këtë mundësinë që të marrë maksimumin nga propozimet që vijnë nga baza. Gjë që do të adresojë edhe problematika të kritikuara, diskutuara në shkuar, apo qoftë dhe praktika të shkuara, si jo të Partisë Demokratike, por të gjithë partive politike shqiptare. Demokratizimi i partive është një nga proceset kryesore që duhet ndodhin dhe një nga problemet kryesore pse Shqipëria në plan përgjithshëm është tek ku është. Duke ardhur në specifik në Durrës, në fund fare antarësia pati mundësinë që të shprehë këndvështrimin e saj në lidhje me kandidaturat që u ofruan. Të gjitha kandidaturat janë kandidaturat që kanë dalë nga baza, janë përzgjedhur, janë shkurtuar mbaz një procesi vlerësimi dhe kjo votë antarësisë do t'i shërbejë më pas mekanizmave të tjerë përzgjedhës të Partisë Demokratike për të përcaktuar listën finale. Dhe në këtë aspekt gjykoj që një proces i suksesshëm është numri rekord i pjesëmarrjes antarësisë në një proces të këtij lloji votimi të brendshëm. E përdoi tregon interesin dhe besimin e antarësisë, por nga ana tjetër sigurisht e dha mundësinë që antarët të shprehin kush janë kandidaturat të cilat ata po ta lexojmë në të kundërt preferojnë më shumë. Duke mos i votuar, pra duke mos i kontestuar kush janë ato kandidatura që në gjykimin e antarësisë duhet vazhdojnë më tej. Ndërkohë që gjithë janë antarë të Partisë Demokratike, gjithë janë figura që vlenë dhe vlenë në mos për përfaqësim parlamentar, do të vlenë për detyra të tjera të rëndësishme. Ne me 25 prill hym për të fituar, për të marrë përsipër qeverisjen e vendit për ta qeverisë Shqipërinë ndryshe. Duke bërë praktik, në listën e Durrësit ishin 28 kandidatë. Si do të bëhet vlerësimi më tejshëm për të vendosur, për të rënditur këta kandidat? Këto janë procedura që do të ndiqem pas përsëri nga komisioni i vlerësimit, i cili do bëjë një vlerësim qoftë për kandidaturat të cilat në fazën e deri tanishme nuk janë vlerësuar përfundimisht nga komisioni, dhe më pas do të jetë kryesia e partisë, Këshilli Kombëtar, sigurisht në koordinim me kryetarin e partisë për të përcaktuar listën finale, dhe gjithashtu është ndërvarur nga proceset politike si që janë koalicioni dhe përzgjedhja e listave në nivel koalicioni përse e përket garës në çdo qark. Kështu që është një proces që është sa teknik, le të themi, në aspektin e fazave të përcaktuara nga udhëzimi i selis qendrore, por varet dhe nga zhvillimet të konjunkturat politike në raport me strategjinë dhe taktikat më të suksesshme në raport me garën e 25 prillit. Ne do të maksimalizojmë votën
dhe pjesë e maksimalizimit është pikrisht dhe skuadra më e mirë e mundshme për çdo qark. Dhe në rastin konkret Durrësit, ti objektivi është që oferta të jetë sa më pranë qytetarëve dursak, sa më pranë qytetarëve të qarkut Durrësit, pra dhe Krujës dhe Shijakut, me figura të cilat i thonë qytetarëve dhe nuk janë figurat të cilat shëmblejnë vetëm me grabitjen që i ka ndodhur sakun gjithë të vite. A është vendosur Partia Demokratike për të hyrë në zgjedhje për sa kohë rregullat e lojës po sipas opozitës janë prishur, janë shkelur? Partia Demokratike me 25 prill hyn për të fituar. Partia Socialiste bëj si doj sistemin, ne hym gar, fitojmë dhe i mundim. Partia Socialiste Edi Rama ka pak shanse që të fitojë përballë koalicionit partive opozitare, të udhëhequra nga Partia Demokratike, dhe pavarësisht të rregullave të shkelura, pavarësisht prishjes së asaj që quhen rregulla për zgjedhje të ndershme, ne jemi të vendosur për të hyrë dhe jemi të qartë që ne fitojmë. Askush nuk do ta tolerojë më këtë grabitje të dhunshme praktikisht që është bërë shqiptarëve dhe në mënyrë të veçantë në Durrës. Durrësi është skena e krimit, ku kriminali erdhi dhe përsëri u largua se u trem nga ajo që kishte parë. E kam fjalën drejt për kriminalistin. Është ai që në vulën e tij, me firmën e tij, të paktën në 15 nga 20 vitet e qeverisjes së qytetit Durrësit nga Partia Socialiste, në 15 vitet e fundit është ai që ka përcaktuar atë band e cila ka zhveshur, grabitur qytetin, ka shkatruar, ka betonizuar, praktikisht i ka marrë jo vetëm nostalgjinë dursakve, por i ka tëmtuar rënd edhe të ardhme të pak të afërt. Gjë që ne marrim për sipër që duke marrë pushtetin për qeverisur Shqiprinë dhe sa po të nejbet mundësia Durrësin, ta rikëthejmë rapshë. Ju përmendët koalicionin opozitar, po tërkohë flitet për prishje të koalicionëve, si të të funksionojë? Qëllimi i Ramës është ai, krijimi i kësaj situate, ndërkohë që koalicioni është më solid se kur, jo vetëm në betejën që kemi sot e kësaj dite për denoncuar gjithë këtë përpjekje të Ramës për të prishur rregullat e garimit kundërshtarëve, por edhe në objektivat e ardhshëm. Kështu që koalicioni është duke studiuar strategjinë dhe taktikat që maksimalizojnë votën. Dhe ajo do të përcaktojë dhe mënyrën se si ne do të hymë në garë. Me datë 26 prill, Edi Rama nuk do të ketë mundësi që t'i afrohet mandatit qeverisës. Koalicioni qeveritar përfundimisht do të ketë dhënë biletën e largimit nga qeverisa e këtij vendi. Tërkohë, sipas ndryshimeve që janë bërë, kryetari i partisë mund të garojë në 4 qarqe. Po sikur Rama të kandidojë edhe në Durrës. Pari duhet të themi që kjo është diçka që është në kundërshtim me standardet ndërkombëtare dhe rekomandimet e Odirit. Në vitin 2009 ne kishim një rregull të këtij lloji, ku kryetarët e partive kishin të drejtë garonin disa qarqe. Dhe mbas atyre zgjedhjeve, ose me Odiri e kritikoi rënd si shkelje të standardeve ndërkombëtare. Gjë që ne më pas e hoqëm me konsensus dhe në 2013 nuk ishte më ky rregull. Edi Rama për të bërë pazarin me bedelët politikë që i quan opozitë në parlament, ishin ata që propozuan shkatërimin praktikisht të rregullave kushtetuese për garim të lirë, ishin ata që morën përsipër që të çonin përpara projektin e Edi Ramës. Pra për të bërë pazar me ta, u dha mundësinë që në atë pasigurinë që kanë atë krijimin e atyre partive që sot nuk ekzistojnë, të garojnë. Nëse Edi Rama do ta bëjë këtë gjë, do të tregojë frikën e tij. Por aq më mirë nëse ai provon dhe guxon sërish të kthehet në Durrës. Siç e thash, ardhja e tij është si ardhja e kriminalit tek vendi i krimit. Ka mundësinë shohë me sytë e tij të se sikush do të jetë reagimi i dursakëve për atë që Partia Socialiste ka shkaktuar 20 vjet. Dhe kush do të jetë oferta që ne i bëjmë dursakëve për ta qeverisur Durrësin ndryshe. Durrësin, qarkun e Durrësit dhe gjithë Shqipërinë. Ne nuk shkojmë për votën kundër këto zgjedhje. Ne shkojmë për votën pro, mbi bazën e programit që do kemi ne për ekonominë, për financat, për qeverisjen, për shtetin e drejtës, për atë që administrata nuk do të jetë barr për qytetarët shqiptar, për bizneset dursake, do të jetë sa më pak
prezente në jetën e tyre të përditshme, por të jetë aty për t'i ndihmuar kur kanë nevojë, dhe t'i lëmë biznesin dorësak që ka qenë gjithmonë, ka qenë vibrant, ka qenë energjik në krijimin e të mirave, t'i japë mundësinë të bëj punën e vet atë që ditë bëjmë më mirë pa i hyrë xhahilët e administratës dhe pa i kërkuar ata taksën, praktikisht gjobën, rrushfetin, sepse për ndryshe i krijojnë probleme. Pra, ajo, nëse ai vjen këtu, besoj do të ketë mundësinë që të marrë një faturë të kripur nga dursaka. Ndërkohë, Dursi po qeveriset nga një kryetare e komanduar në detyrë, pra, nën kryetaria është ajo që është në detyrë. Po kështu po ndodh në Këshillin Bashkiak. A ka një kërkesë të Partisë Demokratike që krahas zgjedhjeve të përgjithshme të zhvillohen edhe zgjedhjet, sidomos në Durrës, për një kryetar bashkie? Është imperativ për gjithë Shqipërinë, por më së veçantë për Durrësin. Durrësi është shembulli më i shëmtuar, i kësaj situate absurde ku Edi Rama e çoi vendin dhe detyroi më pas që të merren dhe vendime shumë të rënda, shumë të vështira, por që kanë ndërgjegjësuar jo vetëm shqiptarët, por edhe ndërkombëtarët për mënyrën se si Edi Rama ka shpartalluar çdo formë bashkëtese politike, demokratike, institucionale, ka shkatruar çdo formë qeverisje demokratike. Ne e dimë që gjatë gjithë këtyre 7 viteve ai ka dërmuar decentralizimin e pushtetit. Në kohën e Partisë Demokratike, kryetari i Bashkisë Socialiste, në rastin konkret kryetari socialist që gjatë këtyre viteve praktikisht edhe vazhdoi të vithte në Durrës, zoti Darko, kishte gëzonte autonomi vendore, sepse Partia Demokratike respektoi autonominë vendore, ndërkohë që Edi Rama e ka shkatruar autonominë vendore. Ky nuk është pushteti zgjedhur, por pushteti emëruar nga qendra. Shihni se si sillet pushteti vendor dhe kreu i saj kur vjen kryeministri. Një raportim si administratë thjesht, jo si një pushtet i zgjedhur nga populli, sepse është de facto pushteti emëruar. Dursakët nuk kanë nevojë për këtë. Dursakët kanë nevojë që ta përcaktojnë ata kush i qeverisë. Qoftë në ekzekutiv, kryetari i bashkisë, qoftë në Këshillin Bashkiak, kanë nevojë për pluralitetin e Këshillit Bashkiak, në mënyrë që të ketë debat publik në sy të gjithëve për interesin, të ketë konfrontim midis një majorance dhe një opozite lokale për interesat e vogla, jo vetëm për interesat e qeverisjes së madhe, për hallat që kanë dursakën në lidhje me urbanizimin, në lidhje me plerat, në lidhje me trafikun e rënduar, në lidhje me të gjitha problematikat me taksat vendore e tjerë që dursakët kanë nevojë. Kjo nuk ndodh. Jo vetëm nuk ndodh më, por ka një mungesë totale transparencë. Kush nuk merr vesh më nga dursakët se ç'ndodh pas dyrëve të një bashkie që është si një drejtori rajonale e qeverisë qendrore. Durrësi është qyteti dytë më i madh dhe Durrësi ka kapacitete ekonomike të jashtëzakonshme që e rivalizon Tiranën në mënyrë fare normale. Ka nevojë vetëm që të jepë mundësi dursakëve që të çlirojnë energjitë e tyre për të prodhuar atë që madje shumë të tjerë do të kenë zili. Ka në aspektin ekonomik, ka në aspektin kulturor, arkeologjik, të turizmit, bujqësor, e tjerë të gjitha hapësirat për të qenë një pol zhvillimi, sepse është de facto një nga motorët e mëdhenj të ekonomisë shqiptare, të produktit brendshëm. Nga ana tjetër është ky qytet që edhe kur u trondit më shumë se kushton nga tërmeti para një viti, vazhdon e vidhet nën emrin e rindërtimit. Qytetarët trajtohen si në mos më keq, dhe nga ana tjetër shohim klientelizëm të jashtëzakonshëm dhe korrupsion në mënyrën se si përdoren fondet që janë të dedikuara për qytetarët, por në fashion në xhepat e klientëve të qeverisë. Si një qytetar i Durrësit, një vit pas tërmetit dhe pas situatës që u krijua nga koronavirusi, si do ta përshkruani qytetin tuaj? Për fat keq ka qenë një vit i vështirë i gjithë ky. Tërmeti ishte një tronditje jashtëzakonshme për qytetin. Është për të ardhur keq që fondet më të mëdha shkuan për Tiranën ose dedikimi më madh ishte për Tiranën, ndërkohë ky qytet u kthye në një qytet fantazm në ditët më pas. Ishte një trishtim jashtëzakonshëm. Me drama reale për qytetarët, me tragjedi reale për qytetarët, me jetë humbura, dhe ishte një vërtet një trishtim
të lëvizje në përlagjet e qytetit në ato ditë. Ai durse duhet priste një plan Marshall të dytë. Po ja ku jemi sot dhe nuk është kështu. Pallatet të konsideruara në gradën për të shembur se janë të rrezikshme, qëndrojnë sot në këmbë dhe janë prishur në mënyrë fare klienteliste apo që për qëllime okulte, që dursakët nuk i kuptojnë, banorët e pallateve nuk i kuptojnë, prishin pallatet të cilët nuk kanë patur dëmtime dhe qytetarët me ato përpjekjet e tyre i kanë rikuperuar. Pra një dhunim brutal i të drejtave të qytetarëve që tregon se qasjen e qeverisjesë. Një qytet i cili sot duhet kishe parë volumin më të madh të investimeve, sepse siç e thash është motori i dytë më i madh i ekonomisë vendit dhe është sot vuan përpiqet që të qëndrojë i ndezur, ndërkohë që duhet mbas një viti duhet kishte patur një fluks të jashtëzakonshëm investimesh. Pandemia sigurisht është ishte një goditje për gjithë Shqipërinë, por në mënyrë veçantë për Durrësin, ka më shumë ekonomi goditet më shumë. Me pasoja të rënda për biznesin, me pothuajse fare ndim nga qeveria qendrore. Kështu që pasoja do të ta fat gjatë. Përballemi me një dimër të vështirë jo vetëm për shkak të një ngritje të kurbës së infektimeve siç pritet, po edhe me një dimër ekonomik të rënd. Dhe jeshtë në çdo gjë në qafë qytetarëve, pa asnjë lloj ndime. Kështu që ajo që ne ofrojmë si qeveri, ju i keni parasysh që Partia Demokratike ka lëshuar një plan, ka lëshuar një plan për rimbëkëmbjen për shkak të gjithë këtyre dëmeve dhe oferta jonë do të jetë që mbas 25 prillit Durrësi jo vetëm si pushtet vendor, po Durrësi si një aset jashtëzakonshëm ekonomik për vendin të jetë fokus i qeverisjes së Partisë Demokratike dhe koalicionit saj. Në mënyrë që qytetarët dursak të fillojnë të shohin një rikthim të normalitetit. Asgjë nuk ndodh për më një herë, por dursakët e kanë patur provën kur djemt dhe vajzat dursak fillojnë të ktheheshin nga migracioni në kohën e qeverisjes PD-s për të investuar ato kursimet e tyre. Asgjë nuk ishte jashtëzakonshme, po të paktën kishte shpresë. Sot ka vdekur shpresa në qytet. Është zgjedhja ime e bindur për mos u larguar me Durrësin, duke filluar gjatë gjithë kësaj periudhe ku prej shumë vitesh kontributi im ka qenë Tiranë, qoftë në aspektin profesional apo edhe politik, por është qyteti ku jam rrënjët e mija. Jam lindur, rritur, kam zhvilluar jetën time politike në këtë qytet, dhe besoj që unë si shumë kolegë të tjerë që jemi në atë listë, mund t'i japim qytetit tonë, mund t'i japim qarkut tonë në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe jam i bindur që kjo duhet të jetë qasja e përgjithshme. Pra oferta e skuadrës që i shkon qarqeve ndryshme duhet të jetë sa më afër saj, me qytetarë që kanë kontribuar, janë pjesë të sutit qytetar nga zonat nga vinë, në mënyrë që komunitetin ndjehet i përfaqësuar. Ndjehet i përfaqësuar në parlament, ndjehet i përfaqësuar në qeverisje, ndjehet i përfaqësuar më pas edhe në procesin lokal kushdo që do të zgjidhet. Pra të jemi sa më afër qytetarëve. Kjo është bindja ime që më ka kondicionuar dhe zgjedhjet e mia për të jetuar në qytet dhe për të shkuar përdit për ta kryer punën në aty ku e kam për ta kryer, po më pas në fund të ditës të kthehem në qytetin tim, në komunitetin tim, në rrethin tim të kontributit politik në qytet. Ju keni kontakte të vazhdueshme me ndërkombëtarët. A ka qenë ndonjëherë në fokus të këtyre bisedave Durrësi, gjendja e tij? Është një nga fokuset e rëndësishme. Jo vetëm për çështje specifike siç ato që përmendëm tërmeti apo pandemia, po për çështje të dy intereseve që janë edhe larg nga njëri tjetri. Janë të kundërt me njëri tjetrin. Pra, Durrësi si një pol zhvillimi ekonomik, kulturor, turistik, si një mundësi e jashtëzakonshme për të qenë një nga ndalesat kryesore të turizmit mesdhetar, për të qenë një burim jo vetëm ekonomik, po të krenarie për qytetarët. Por nga ana tjetër, pra e kundërta e kësaj është Durrësi si një që gjatë këtyre viteve u kthye në kryeqytetin e krimit të organizuar. Gjë që unë kam denoncuar në parlament, jam përplasur me profesorët socialistë
pikrisht sepse kam denoncuar këtë gjë, gjë që është një keqardhje e madhe, po është një fakt, gjithë dursakët e din këtë, dhe nuk bëhet fjalë për një, po bëhet fjalë për shumë organizata. Dhe në diskutimet me partnerët ndërkombëtar, ky është një fokus, ata kanë një shqetësim shumë të madh, një fokus shumë të madh, dhe Durrësi është në fokusin e tyre si për pjesën e kriminalitetit organizuar dhe goditjen e tij, qoftë dhe duke i prerë duart për përfshirjes tyre në zgjedhje, sepse është momenti më delikat dhe më therës i simbiozës së politikës me krimin, por edhe korrupsionin gjigant. Jo më kot, kemi ish kryetarin e bashkisë Durrësit, i cili nga ambasada amerikane është vullosur, dëmkosur, me një nga aktet që ata i kanë të ralla, me një deklarim ku ata thonë që ky ishte shembull se si Shtetet Bashkuara luftojnë korrupsionin në botë. Kishin gjetë pikërisht Durrësit për të një shembull. Është pikërisht një nga gjërat që ata mbajnë shënim të hidhur dhe nuk e lënë pa një përgjigje. Dhe sigurisht ata nuk anashkalojnë faktin që kjo lloj bote vazhdon të përfshihet sot në politikë. Qytetarët dursak kanë nevojë për kredje tjetër. Dhe është në sfidën e kujdo politikani, që edhe kur e nisë, jo vetëm politikanët që e nisë nuk du të jenë asë krimin e asë korruptuar, por kanë detyrën për para qytetarisë dursak, që duke pasur interesin e Durrësit në zemër dhe në mëndje, dhe kjo është pjesa detarizmit çdo politikani. Nuk është fjalë ka që vjetruar, a detarizmi nështë asot ka, pra të që analizon ka efektet më pozitive për këtë qytet. Pra duam, pra qyteti fillon, atë dheu fillon nga shpia, nga qyteti dhe më pas nga gjithë vëndi, kush do t'i api, këtë mund të bëj vetëm duke qëndruar i pastër në politikë. Nuk do të thotë që pushteti duhet i korruptoj pa tjetër. Dhe oferta e Partisë Demokratike duhet jetë e tillë që ti rrezatoj qytetarëve dursak, dhe për këtë do përpiqem unë, do përpiqem gjithë që oferta për qytetarët dursak të jetë e tillë që ti japi shpresë që këtu gjërat ndryshojnë. Kneta politike ku e ktheu Partia Socialiste për 20 vjet të drenohet, ujrat e pistat të ikin dhe sigurisht asgjë nuk do të shëndoshet më njëherë, por është mundësia për të vazhduar më tej. Nëse mund të zbulojmë diçka, si do të jetë ndërtuar fushata elektorale e Partisë Demokratike, veçanërisht në Durrës? Është ende herët që të zbulojmë elemente për këtë, se është pjesë e strategjisë përgjithshme politike dhe elektorale, dhe taktikave që do të vendosim, por siç e thash, ne nuk shkojmë për votën kundër, ne shkojmë për votën pro. Do t'i ofrojmë qytetarëve dursak ndryshime në se si do të qeveriset vendi, se si shteti do të jetë në raport me ta, qoftë në aspektin e taksave, pra duke ulur taksat, duke ulur barrën e inspektoriateve që po i marrin frymën bizneseve, një shtet më i vogël që i rrin më pak në kurrizë dhe në xhep qytetarëve, jo pa taksa, po me taksa të ulta, në mënyrë që paratë shfrytëzohen nga qytetarët, krijojnë ata të mirat. Janë më të zgjuar qytetarët për shpenzuar paratë e tyre sesa shteti. Dhe aq më keq kur shteti ose është i paaft, ose mund të korruptohet, e predhoj më mirë parat në xhepat e tyre. Kjo është një qasje tipike e djathtë që ne duam të kthejmë në qytet, dhe më pas, me sigurisht me hapin e listave, qoftë në këtë versionin që është i mbyllur praktikisht, nuk është më, po gjithsesi mbetet vota preferenciale, dhe jep mundësinë kandidatëve të opozitës dhe mënyrë veçantë Partisë Demokratike për të qenë më afër qytetarëve, për të ofruar më drejt për drejt mesazhin politik, dhe për t'i dhënë garancitë që ne të bëjmë ndryshe, qoftë në Tiranë, pra në qendër, qoftë dhe për qytetin e Durrësit. Dhe Durrësi është një nga ndoshta beneficiarët më të mëdhenj që të një ndryshimi politik. Për arsyet që thash më parë, që është motori numër 2 i ekonomisë, për sa i përket numrit bizneseve, masisë bizneseve, rëndësisë tyre, llojit bizneseve, Durrësi ka biznese që nuk i kanë qytetet e tjera në lidhje me detarinë, me transportet e tjera. Kështu që përfiton shumë më tepër se që përfitojnë zona të tjera ku oferta komplekse nuk bën aq shumë diferencë për shkak se kanë një qasje rurale ose në industri më të kufizuar. Kështu që unë besoj që
do të jemi në gjendje të bëjmë një ofertë shumë të rëndësishme dhe të rrejse për qytetarët dursak. Pra, pritëmërit të uajnë e durës janë në votë të qytetarët? Unë gjykoj që po vjen koha që dursakët dhe një herë të tregojnë ato që bëmë vitin 2005. Kur Partia Socialiste u përpoq në përmjet sistemit zgjedhor Dushkut e tjerë, përsërit fitonte, po Partia Demokratike i dha një dërm të jashtëzakonshme Partisë Socialiste në atë kohë. Dhe së fundmi, cila do të ishte një arsye që ju do të shikonit si primare, që të rinjt elektoratit gri apo dhe qoftë qytetarë dursak të afrohen Partisë Demokratike? Procesi i përzgjedhjes kandidaturave është një proces i cili ka me gjithë problematikat që mund të ketë. Është hera parë, ne duhet ta kuptojmë këtë. Ne nuk vim me një traditë e këtyre proceseve, por një nga synimet është që të ofrojë qytetarë të cilët për të rinj nga radhët e Partisë Demokratike. Të ofrojë ka në proces ne parashikojmë që 20% e kandidaturës në fund do të vinë nga bota akademike, kulturore e tjerë apo nga biznesi që po themi rrezaton sukses. Pra janë ata të cilët do t'i ofrojnë imazh dhe ofertë edhe atë asaj pjesë elektorati gri e cila nuk është militante, e cila ndoshta më përpara ka votuar Partisë Socialiste, por sot ka kuptuar që ka bërë një gabim të madh, të cilën duhet ta rikuperojë, se njerëzit nuk kanë vite pafund, nuk i përsërisin jetën kur shkon gabim. Pra, ato vite që mbeten duhet i shpenzojnë mirë. Kështu që ne i bëjmë ofertë në mënyrë që të vendosin që të zgjedhin. Edhe atyre që nuk kanë votuar më parë, të rikthehen në votë. Kështu që e gjitha do të jetë shumë e kujdesshme për një skuadër e cila mbulon edhe këtë pjesë të elektoratit, dursak apo më gjerë, qoftë edhe në qarkun e dursit, sepse është kruja, është dëshiaku. Është dhe fush kruja. Pra janë pole urbane të cilët kanë karakteristikat e tyre, por edhe program i cili të jetë i fokusuar. Po ju garantoj, programi maksimal i Partisë Demokratike është po aq i aplikueshëm në qytetin e Durrësit sa që është në Tiranë. Kështu që e gjitha do të jetë targetuar me shumë kujdes. Baza militante është shumë e rëndësishme, por është vetëm një pjesë e asaj e cila është fitoria që do realizoj Partisë Demokratike. Ne mbështetjen e kërkojmë këtij qytetarë dursak. Ka ata që janë den babaden kur i thonë dursak, por ata që tashmë janë dursak për 20-30 vitesh, të cilët vinë këtu për të bërë dursak. Vinë këtu për të kërkuar, kanë ardhur sepse kanë pritur një shpresë, kanë pasur një shpresë për një jetë më të mirë në këtë qytet, dhe që qyteti s'ia ka ofruar dot gjithë këtyre 20 viteve. Kështu që të vëmë në të ndezim motorin e integrimit të qytetit, të integrimit atyre që kanë ardhur, që ata të shprehin energji të cilën deri më sot nuk kanë pasur mundësi të shprehin. Ju thatë, mbase militantëve është shumë e rëndësishme. Mbase këta do të presin pastaj të shpërblehen për të hyrë në pushtet Partia Demokratike. Meritokracia që përfshin qoftë pjesën politike, po qoftë pjesën qytetare, është mekanizmi me cilën ne vim pushtet. Të gjithë kanë mbajtur një barë shumë të vështirë në to vite të opozitës. Janë përpjekur me protesta, janë dhunuar në të drejtë atyre, u hoqën nga puna në mënyrë palishme. Ju janë brutalizuar të drejtat të tjera, shumë veta kanë humbur edhe prona në gjithë kësaj periudhe. Dhe të gjithë kanë gjetur një motiv për të shprehur në mënyrë edhe më të fortë, dhe kur flasë baza militante, nuk është vetëm, antarësia në parti, po janë ata që janë simpatizant të fortë, ata që kanë vendosur të vinë në protesta në mes gazit lotësjellës të qeverisë. Por ata në fakt janë pjesa që ka kondensuar gjatë gjithë kësaj periudhe edhe qëndrimin e shumë të tjerë dursakëve të tjerë që kanë qëndruar në shtëpi, po me zemër kanë qenë tek ajo protesta, me mendje kanë qenë tek ajo protesta. Kanë thënë të presim të shohim si do shkoj, po këta po bëjnë diçka të duhur. Dhe kjo gjë është normale. Kështu që më pas pra, kur themi që shteti duhet të jetë një shtet i cili t'i ofrojë shërbim dhe jo t'i qëndrojë në qafë bizneseve, qytetarëve e tjerë, meritokracia nuk ka kufizime as partijake as qytetare. Pra, shkon dhe merr pjesën më të mirë. Sa më shumë të zbërthesh energjitë ekonomike të qytetit, aq më shumë vende pune dhe mundësi ka për gjithë qytetarët.